Ton Valbona në atën të pashtu miqë tanë që janë bashkuar me antë lidhje Zoom nga asociacioni i gazetarëve të Kosovës, Gentën dhe Gjemajlin. Po ashtu, një falendim shumë i madhë dhe për të gjithë kolegët mi ishte dhe dashamirësi që në ndjekin ma antë lidhje Zoom. Diskutimi sotum do të bazohet kërësisht të kërë raporti, prezentimin raporti të reguesit e nivelli kjeris medjave dhe sigurisë gazetarëve për Shqipëri në vitin 2021, me autore Blerjana Binon, me rishikues Kristina Vokon nga Birin në Albania dhe po ashtu me ekspertizën ligjore Blerina Fanit. Disa elementet shkurtra rreth raportit, rjetit, po ashtu dhe raporteve vjetore, me mbështetjen e Komisionit Europian, shoqatat e gazetarve nga vendet e Ballkanit Perëndimor kanë krijuar një platformë të ashtu quajtur Safe Journalist Network, për të monitoruar ndryshimet në legjislacionin dhe praktikën e vendeve të tyre dhe për të angazhuar në aktivitete ndryshme advokimi që synojnë përmirësimin e mjedisit politik, legjislativ e mediatik, aty ku punojnë gazetarët dhe institucionet e medias. Duke filluar nga viti 2020, antarët e platformës kanë monitoruar situatën në 7 vende, Shqipëri, Bosnjë-Hercegovinë, Kroaci, Maqedoninë e Veriut, Maltë e Zi, Kosovë dhe Serbi. Çdo vit bëhet një vlerësim i situatës në bazë të metodave të standardizuara për mbledhjen dhe analizimin e dënave. Për 7 vitesh ndodh ky monitorim dhe është bërë në gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, përveç Shqipërisë ku ky monitorim ka filluar në vitin 2020, dhe raporti i vitit 2020 është publikuar në gjuhën shqipe dhe angleze vitin e kaluar në korrik të 2021-shit. E u hartua nga Blerjana, po ashtu me rishikimin e Besart Limetës nga Birn Albania dhe me ekspertizën ligjore Blerina Fanit. Ky raport është i aksesueshëm në websajtin e Safe Journalist Network në të dyja versionet shqip dhe anglisht. Ky botim është realizuar me mbështetje financiare të Bashkimit Evropian dhe Fondit Ballkanik për Demokraci dhe Fondit Marshall German dhe me mbështetjen e punëve të jashtme Ministrisë Punëve të Jashtme Norvegjeze. Fillimisht takimin sotëm do të nisim me një prezantim të shkurtër të gjetjeve dhe rekomandimeve nga Blerjana dhe më pas do të kalojmë në pjesën e reflektimeve nga Kristina dhe ndarjen e përvojave me kolegët e asociacionit gazetarëve të Kosovës. E më pas do ja kalojmë fjalën Koloretos, Valbonës dhe Adës për diskutuar më shumë për mundësitë e përforcimit të veprimit kolektiv, organizimit dhe rrjedhësimit të gazetarëve në Shqipëri. Ju falenderoj edhe një herë edhe fjala për Blerjanën. Faleminderit Megi. Është okay. Përshëndetje të gjithëve. Në fakt unë do thosha përshëndetje miq dhe kjo është edhe arsyeja pse ne kemi dashur të organizojmë takimin sot këtu në zyrat e SAIDEV dhe natyrisht jemi bashkëpunëtor të rjetit të gazetarëve të sigurt. Dhe si thua është viti i dytë, jemi shumë krenar për këtë raport dhe për bashkëpunimin që kemi pasur dhe shpresojmë që të jeti vlefshëm sidomos pjesa e diskutimit, sepse me thënë të drejtën ju jeni të gjithë ekspert fushës medias dhe gjërat që unë do të them shkurtimisht sot këtu nuk janë të panjohura, pavarësisht se vinë në formë e indikatorëve dhe në formë të përmbledhur, por më me rëndësi në gjykimin tim është pjesa më pas e diskutimit edhe e ndarjes së përvojave me kolegët nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës. Nëse mund të vazhdojmë me prezantimin, atëherë rjeti gazetarëve të sigurt ka botuar 3 raporte për Shqipërinë, dy që u përmendën nga Megi për 2020-ën dhe përveç kësaj në 2021-shin ka nisur për herë të parë një indeks të sigurisë së gazetarëve në Ballkanin Perëndimor, që ishte pilot vjet, është botuar edhe për Shqipërinë dhe jep edhe një panoramë krahasuese të gjitha vendeve se ku ndodhen. Aktualisht jemi duke punuar për raportin e dytë që do të publikohet në vjeshtë të 2022-shit me gjetjet për 2021-shin. Sa i takon metodologjisë që është përdorur për indikatorët e lirisë së medias dhe sigurisë së gazetarëve, përdoren tre tregues kryesor, që është mbrojtja ligjore me nën kategoritë përkatëse, pozicioni i gazetarëve në redaksinë e lajmit dhe siguria e gazetarëve. Dhe bëhet një integrim i të dhënave që merren në mënyra të ndryshme, kryesisht përmes raporteve të tjera, burimeve zyrtare, kërkesave për informacion nga institucionet publike, intervista informuese, po themi me ekspertë të medias apo dhe gazetar të fushës. Raportet duhet lexuar në kontekstin e çfarë ndodh në 2021-shin. Shumë gjëra mund të kenë ndodhur më përpara ose edhe më pas, por është i, po themi, ka një har kohor specifik.
Së pari ne vëmre ose theksojmë këto katër elemente të kontekstit në raport. Së pari është rënia e fuqisë transformuese të procesit të integrimit evropian për shkak të vonesave dhe krijimi i asaj që ekspertët e quajnë si paparashikueshmëria e re se çfarë do të ndodhë në Ballkanin Perëndimor. Ndoshta do të kemi zhvillime të reja këto ditë dhe me samitin, por gjithsesi flasim këtu për 2021-in. Së dyti, edhe pse qeveria qendrore dhe vendore në Parim janë demokratike, në praktik janë klientë liste, kanë vendimarrje arbitrare, kanë konsultim publik formal, kanë çasti të mbylljes dhe të mbajtjes së informacionit dhe korrupsion të lartë, që natyrisht gjitha këto ndikojnë cilësinë e gazetarisë që ne kemi. Peizazhi politik në 2021-in vazhdoi të ishte i polarizuar, po jo vetëm opozit-pozit, por praktikisht pas shtatorit kishin një polarizim shumë të fortë brenda partisë kryesore opozitare dhe thuajse vendi mbeti pa opozit. Dhe ndikimi ekonomik dhe social i COVID-19-s vazhdoi edhe në 2021-in duke shtuar edhe nxjerr më në pas sfidat ekonomike dhe për mediat. Nëse mund të kalojmë tek tjetra, të lutem. Jo, një më pas. Atëherë, sa i takon mjedisit mediatik, ne vëmre natyrisht që mediat në Shqipëri patjetër që kanë bërë transformime shumë të mëdha dhe janë përgjigjur zhvillimeve, qoftë edhe pandemisë, edhe zhvillimi teknologjik, edhe zhvillimeve tjera rajonale dhe globale. Megjithatë, indikatorët ose niveli i lirisë dhe i sigurisë varet shumë ose është i kushtëzuar nga kjo lidhja simbiotike ndërvarësia, lidhjet e hapura dhe të fshehta shpeshherë ndërmjet medias, politikës dhe biznesit dhe ne në 2021-shin me vend theksin që duhet të guxojmë të flasim dhe për lidhjen me krimin organizuar dhe përdorimin e mediave si mjet shantazhuesh. Përqendrimi i pronësisë që ndikon domosdoshmërisht pluralizmin e medias, Safe Journalism monitoron në vazhdimësi dhe për 2022-shin kemi edhe zhvillime të reja sa i takon pronësisë medias, ndoshta Kristina do ndalet më shumë, po në 2021-shin rikonfirmohet pra jo ato familjet e mëdha, po themi që kanë zëmpeshën kryesore në mjedisin mediatik në Shqipëri. Rritja shumë e madhe e medjave online nuk ka sjell rritje cilësisë dhe në 2021-shin konfirmohet nga burime të ndryshme përkeqësimi i cilësisë, po themi të gazetarisë me fenomenin e çrregullimit të informacionit. Edhe nëse mund të huazojmë një shprehje të Zotit Lani nga Instituti Shqiptar i Medias, për sidomos në gjysmën e dytë të 2021-shit, kishim kryesisht qeverinë si makineri propagande dhe opozitën si makineri dizinformacioni, pra si, po themi, si elementët kryesor. Respektimi standardeve etike i rregullave të drejtës së autorit, profesionalizmi dhe vetë rregullimi mbeten të dobët. Natyrisht që në raport këto janë, si thua, identifikuar në mënyrë specifike raste konkrete, evidenca dhe tjerë me radhë, por për efekt thash të kohës edhe në interes të diskutimit, po i përmend shkurtimisht. Në mënyrë të veçantë ne bëjmë monitorimin sa i takon sigurisë së gazetarëve dhe pandëshkueshmërisë. Këtu unë kam bërë një paraqitje të 2020-s dhe 2021-shit. 2020-ën kur ka filluar monitorimi nga Safe Journalist për Shqipërinë, kishim 17 raste kundër gazetarëve në kategori specifike, kërcënime fizike dhe tek ato jo fizike, vrasje, sulme faktike etj. Ndërkohë që në 2021-shin ne kemi monitoruar dhe reaguar dhe raportuar për 14 raste. Në të gjitha rastet sulmet aktuale, pra sulmet kundër fizike konkrete kundër gazetarëve kanë qenë 9 kryesisht në 2020-shin ishin të lidhura me protestat e dhjetorit, nëse i mbani mend, dhe me reagimin e policisë ndaj gazetarëve në terren. Ndërkohë që në 2021-shin vëmre edhe sulme nga individ privat ndaj gazetarëve. Pavarësisht se po ta krahasojmë dhe me vendet e rajonit, dhe themi që numri i sulmeve ose i cënimeve të sigurisë fizike të gazetarëve është i ulët, gjithsesi problemi qëndron që ato nuk raportohen as nga vetë gazetarët gjithmonë, dhe kur raportohen, pastaj nuk hetohen siç duhen ose nuk ka transparencë për procesin e hetimit. Dhe indeksi i 2020-s për sigurinë e gazetarëve që përmenda më lart tregoi që i mungojnë shtetit shqiptar mekanizma efektiv të posaçëm për t'i ofruar siguri gazetarëve në rast se ata ndihen të kërcënuar. Por, ne si rjet dhe besoj gjithë këtu bjem dhe akord, nuk i referohemi si siguri të gazetarëve, vetëm sigurisë fizike të tyre. Siguria është shumë tepër se kaq dhe lidhet me hapësirën e gazetarëve për të vepruar të lirë, me mirëqenien e tyre, me kushtet e punës e tjerë me radhë. Pra, kur flasim për sigurinë e gazetarëve, nuk duhet të nënkuptojmë që, okay, sa mirë se nuk futen në burg, nuk arrestohen edhe nuk vriten në Shqipëri, por janë gjithë këto elementet e tjerë që ndoshta janë më të fshehur që e kufizojnë ose kushtëzojnë mundësinë për të vepruar.
kushtet e punës, zbatimi jo i mirë i kodit punës, sfida specifike, sidomos gjinore, në sektorin e medias, siguria digjitale, tashmë një gjithmonë më shqetësuese, por edhe kjo ndjenjë antipatis, anti-media sentiment, gjua denigruese, dhe një përpjekje si thuash për ta bërë medien të panevojshme dhe për ta përqendruar informacionin vetëm në pagduar. Ndikimi politik në 2021-shin rrjeti së bashku me platformat e tjera, pra kemi bashkuar forcat për të rritur aftësit advokuese me Këshillin e Evropës dhe sidomos me Media Freedom Rapid Response, kanë reaguar në tre raste kryesore. Së pari ishte rasti autoritetit të AMS dhe emërimit ose përzgjedhjes, po themi nga parlamenti në krye të saj të një personi qartësisht politikisht të lidhur me Partinë Socialiste, dhe pastaj në vjeshtë me formimin e parlamentit të ri, nën kryetar po themi zgjodh një person tjetër i lidhur shumë ngushtë me Partinë Demokratike. Pra në vend që të kemi një institucion regulator të pavarur, kemi në këtë rast bipartizan. Gjithashtu kemi monitoruar disa çështje me funksionimin e RTS-s, deri në kohën kur shkruetur raporti nuk ishte marrë vendimi akoma për drejtorin e mëparshëm. Gjithsesi ne kemi nxjerrë në paqë RTS-a ka funksionuar pa drejtor përgjithshëm për 7 muaj në 2021-shin dhe kemi reagime dhe kemi monitoruar sidomos disa raste që kanë të bëjnë me ristrukturimin dhe efektin që ka ky ristrukturim tek punonjësit e medias në RTS për 2022-shin, por do mbeten për raportin tjetër. Dhe natyrisht ajo që kemi ngritur zërin gjithë bashkë aktorët në Shqipëri dhe për te saj, për krijimin e agjencisë medias dhe të informimit si një mekanizëm për të përdorur aparat publike për propagandë, por edhe që e përqendron gjithmonë më tepër informacionin në duart e oborit, po themi të kryeministrit, duke i kushtëzuar, duke përkeqësuar akoma edhe më tepër të drejtën dhe aksesin në informacion publik nga gazetarët, sidomos nga ata që janë investigativ apo kritik. Shkurtimisht po themi disa përfundime krahas atyre që thash, pra sikurse është konfirmuar edhe nga raportet tjera, edhe pse për raportin e Reporters Without Borders ka disa diskutime, sidomos për ndryshime metodologjisë. Gjithsesi ne konfirmojmë përkeqësimin e lirisë së shprehjes, drejtës së informimit dhe lirisë së shtypit me sfidën kryesore, thash, sfida strukturore e ekosistemit mediatik, e lidhjes së interesave të fuqishëm ekonomik, politik me sistemin mediatik dhe me krimin organizuar në disa raste, pavarësisht se shumë e vështirë që nga pikpamja rigoroze metodologjike shkencore ta provosh një gjë të tillë. Dhe praktika e përdorimit të mediave për shantazh, dhe gjithashtu argumentojmë që është e rëndësishme që dhe ne si aktor shoqërisë civile apo të medias apo dhe format rajonale dhe europiane të mund të shohin në sy këtë problem, po themi, dhe të guxojmë të flasim edhe për këto dy aspekte. Cilësia përmbajtjes e raportimeve, pavarësia editoriale, elementi vetë censurës, për shkak të presionit që u përmendën më sipër, vazhdojnë që të jenë shqetësues. Neve kemi, nëse mund të kalosh, hartuar disa rekomandime specifike për mbrojtjen ligjore, për kushtet e punës dhe për sigurinë e gazetarëve. Megjithatë, janë në raport, nuk do ndalem se thash dua që më shumë të diskutojmë. Por, ajo që ka kemi, se thuash në të dy raportet, është rekomanduar, po dhe në të gjitha takimet e tjera, rekomandohet shumë pjesa e vetë regullimit të medias në Shqipëri, vetë organizimi, veprimi kolektiv, funksionimi shoqatave, i unioneve tjerë me radhë, që kanë sfidat të tyre. Dhe kjo është edhe arsyeja sepse do donim shumë që diskutimi sot të ndalë edhe te kjo, dhe prandaj kemi ftuar edhe për një peer-to-peer exchange, po themi dhe kolegët tanë nga Kosova për ndarë përvojën e tyre. Kosova këtë javë kishte lajme me shumë të mira sa i takon mjedisit mediatik me emërimet në bordin dhe pastaj në drejtorin e RTK-s. Por dhe AGK-ja ka arritur të situash të konsolidohet edhe menduam, gjykuam që ishte mirë që edhe të flasim me njëri tjetërin dhe të ndajmë përvojat. Ka që ishte nga ana ime, shumë faleminderit dhe po ja lë fjalën Kristinës. Shumë faleminderit Bleriana, dhe në fakt ngelet një rol shumë i vështirë. Reflektime pas Blerianës. Kjo është pjesë vërtet e vështirë. Para faleminderit për punën e bërë, sepse është një dokument shumë i rëndësishëm dhe ka qenë një pikë referimi në shumë nga studimet e tjera që kanë vijuar ose pikë referimi sidomos për raportet e organizatave ndërkombëtare lidhur me situatën e lirisë medias në Shqipëri dhe mbrojtjes së gazetarëve. Bleriana shkurtimisht përmendi disa nga problematikat kryesore. Ne dim që në të gjithë fushat, ashtu si shta dhe Bleriana, ky vlerësim po dhe vlerësimet tjera kanë treguar një përkeqësim të situatës, çka
Unë e përforcoj vështirësinë metodologjike për t'i përkthyer këto në numra dhe në përqindje, pra për të thënë që ne këtë vit jemi kaq përqind më keq se sa një vit më përpara. Megjithatë, kjo nuk duhet na pengojë në le të themi aksionet ose hapat e advokacisë. Ajo çka kishte ndryshim në të theksuar gjatë vitit 2021 dhe unë do i ripërmend disa prej tyre shkurtimisht, pra për te përkeqësimet në shumë prej indikatorëve. Ato që viti 2021 për fat keq në La Paz dhe ne nuk duhet i harojmë, janë zgjedhjet politike në krye të AMA, si që tha, dhe në zgjedhjen e bordit dhe emërimet jo procedurale, le themi, ekstra procedurale, përsa i përket drejtuesve të RTS-s, krimi i agjensisë dhe një nga precedentet e tjerë shumë të rëndësishëm që nuk duhet të harojmë nga viti 2021, lidhej pikërisht me me situatën dhe me investigimin e hapur ndaj lapsi, i cili prapë përmendet brenda raportit me detaje, sepse është një precedent goxha negativ lidhur me mbrojtjen e burimeve të gazetarëve dhe të medias. Thënë këto, po, Bleriana më kujtoi që nuk kemi hapat pozitiv lidhur me transparencën, me të tre indikatorët le të themi që lidhen me pronësinë e medias, siç është transparenca, siç është kufizimet mundshme që ne duhet të adoptojmë dhe bazuar në rekomandimet e Bashkimit Evropian lidhur me parandalimin e përqendrimit të medias, të pronësisë së medias, audiencës, por edhe në tregun mediatik, qoftë ai nga reklamat shtetërore ose private, kështu me radhë. Por dhe aspekti i tjerë të rëshë që ne nuk kemi hedhur asnjë hap ende lidhur me parashikimet mundshme ligjore mbi konfliktin e interesit. Jo vetëm me pronarët e drejt për drejt të medjave dhe bizneseve të tyre të lidhura, por dhe lidhjeve indirekte që janë disa nga rekomandimet kryesore që Bashkimi Evropian po mundohet të implementojë në të gjitha vendet e tij anëtare dhe sigurisht vjen si një kërkesë për gjithë vendet e tjera të rajonet që janë në procesin e integrimit. Por duke për te gjithë problematikave, unë prap duke u gjendur në një pozitë të ngjashëm me Blerianën për hartimin e Media Pluralism Monitor, që është instrumenti që Bashkimi Evropian përdor për të vlerësuar lirinë e medias në vendet e tij anëtare por edhe në vendet kandidata. Duhet keni parasysh që prap këto problematika që reflektohen në raport janë vetëm maja e icebergut. Dhe kjo sepse nga ana metodologjike ne hasim shumë vështirësi. Vështirësia është për shembull që ne e dimë që dhe nga komunikimet personale të njëri tjetrit në grupe që ka shumë raste të intimidimit të gazetarëve, por që gazetarët vetë vendosin të mos i raportojnë ose shpeshherë janë mësuar, le të themi që është ajo hapi i parë drejt veçcensurës që kërcënime të tilla do ndodhin dhe këtu duhet të jemi akoma më vigilant për të thënë që po, këto janë rastet e deklaruara, rjeti Safe Journalist ka bërë një punë shumë të mirë, sepse nuk pret vetëm raportin vjetor që prezentohet, por bën reagime të menjëhershme për secilin nga këto raste që ka pasur që, për të ngritur dhe ndërgjegjësimin dhe reagimin e aktorëve ndërkombëtar. E dyta që shprehet qartësisht në raport. Është shumë e vështirë të flasim për një nga problematikat kryesore që më së fundi u përfshihen në progres raportin, që janë rritja e numrit të çështjeve gjyqësore slap të ashtu quajtur kundër public participation, pra përfshirjes së gazetarëve, të cilat kanë për qëllim të zvarisin gazetarët në procese gjyqësore të gjata dhe për fat keq nuk kemi shumë detaje për këto, për shumë arsye. Nuk kemi detaje sepse nga një ran në aspektin e çështjeve civile që mund të jenë për shpifjen, shpifja përfshihet brenda një neni që përmban dhe shumë aspekte tjera, pra të gjitha dëmshpërblimet që janë jo pasurore, dhe përsa i përket çështjeve të penale, ka një kufizim akoma më të madh në aksesin në vendimet e marra në çështjet që janë aktualisht në gjykatë e kështu me radhë.
ky është një aspekt tjetër dhe unë po flasur për vështirësit e metodologjisë, sepse këto gjithmonë duhen pasur parasysh dhe duhet shtyrë dhe në përmirësimin e, le themi, e aksesit në informacion, në mënyrë që raportet dhe viteve të tjera të jenë sa më të plota. Sigurisht, një aspekt e përmendi shkurtimisht Floriana është mungesa e ndëshkueshmërisë. Pra, nga një anë shikojmë shumë më shumë raste të kërcënimeve të gazetarëve, qoftë në aspektin e sigurisë fizike, qoftë të drejtave të tyre, kështu me radhë, por atë që nuk shikojmë të ecin në mënyrë paralele, është ndëshkueshmëria e rasteve. Kemi qenë, kam shtymin bashkarisë sërish në fund të dhjetorit në një takim të ngjashëm dhe dhe prokuroria dhe instancat nuk erdhën me asnjë përgjigje ndaj çka po ndodh me investigimet për rastet e kërcënimeve, nëse ka të ndëshkuar e kështu me radhë. Dhe të gjitha këto kanë sjellë në fund atë që për të gjithën ne të gjithë këtu duhet shqetësohemi, që është për herë të parë në raportin e publikuar gjatë 2021-shit, ne kemi një rënje, sigurisht ka diskutime të mëdha nëse sa të sakta janë nga ana metodologjike, por për herë të parë ne kemi një rënje të theksuar të besueshmërisë medias në sytë e publikut. Nëse për vitet e tëra media thoshte ne jemi problematik, po të paktën publiku na shajë ende si burimi më i besueshëm në krahasim me institucionet e tjera publike, këtë herë pam që media kishte rënë, ishte pas policisë, ishte pas KLSH-së, kështu me radhë në nivelin e besueshmërisë, çka do të thotë që të gjithë duhet jemi më shumë alert. E vetmi e gjë dhe e mbylla, se di që mora më shumë kohë, është që duke qenë se së shpejti do prezantohet dhe indikatori i media pluralism monitor. Në vjeshtë, si që tha, do keni dhe ju publikimin mbi indikatorët. Takimet të tilla, qoftë edhe mes nesh, duhet të vijojnë, sepse kam përshtypjen nëse gjejmë linjat e përbashkëta dhe problematikat përmes raporteve të ndryshme që vijnë nga burimeve të ndryshme, zëri ynë mund të jetë më i fortë dhe aktivitetet dhe hapat e advokacisë duhet jenë më mirë të koordinuar mes gjithë nesh për në bim. Faleminderit. Shumë faleminderit, Kristina. Shumë e drejtë, vetëm një aspekt sa i takon çështjes së ndëshkueshmërisë. Ne kemi gjatë gjithë këtij viti për të nxjerrë raportin, kemi qenë në kontakt me institucionet, vetëm prokuroria ka reaguar dhe nga 17 rastet, 14 për 2021-shin ata kishin si thua në rekordet e tyre ose mund të jepin informacion për shumë pak. Policia ktheu për 2, ndërsa prokuroria për 4. Dhe kjo informacion, do më thëmë, pas shumë përpjekjet, shumë telefonatash e tjerë me radhë. Kështu që kjo e aksesit në informacion, po dhe mënyrës se si institucionet publike i mbajnë të dhënat. Sepse prokuroria përgjithshme thotë që nuk i mbajnë të dhëna specifike nëse janë gazetar apo jo, kështu që nuk kam se si ti nxjerr. Dhe ne i çonim me emra për ato që kishim raportuar ne, dhe po prapë, do më thëmë, në disa raste as nuk kishin raportuar nga vetë gazetarët për aspektin që tham të intimidimit. Tani do të kalojmë tek Geto Arbe, po Geta shkurt siç i themi, që është ndodhen aktualisht në Shkup, sepse nesër Jeti ka një takim në Shkup për ndërtimin e strategjisë advokimit, pikërisht për këto aspekte që përmendi dhe Kristina, që është shumë e rëndësishme të punojmë të ndërlidhemi së bashku, por Jeti edhe me platformat e tjera rajonale. Geta, shumë faleminderit, dhe fjala është për ty. Floriana, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi të jem pjesë e publikimit të raportit tonë të përbashkët, kisha dashur me thonë, duke qenë se unë jam hulumtuese e raportit për Kosovë. Po më vjen keq në fakt që situata në Shqipëri vazhdon të jetë shqetësuese. Është gjithashtu shqetësues fakti që edhe në Kosovë situata ka agravuar dhe nuk është siç ka qenë më parë, duke pas parasysh se numri i rasteve të sulmeve në drejtim të gazetarëve ka shënuar ngritje. Tash kisha dashur me u ndërlidh me diçka dhe pastaj me vazhdu me gjetjet e raportit ton, ashtu që Gjemajli, kryetari i asociacionit, të vazhdoje të flasë për praktikat e asociacionit dhe rëndësinë e asociacionit. Ngritja e numrit të rasteve, në fakt, ne e shohim edhe një anë të pozitive të saj, sepse kjo tregon se kredibiliteti i asociacionit është rrit ndër antarësi, dhe ata nuk po hezitojnë që ti raportojnë këto raste. Mirë po, shqetësuese, cilësia e rasteve, apo natyra e rasteve të cilat kanë zënë vend gjatë vitit 2021 në Kosovë. Kemi të bëjmë me dy raste ku madje edhe prokuroria është përfshirë, ndërsa njëri nga rastet e tjera është edhe një sulm fizik,
cu persone apo personat sulmuesit nuk janë gjetur. Është fjala sulmi dhe drejtim të gazetarit Visar Durriçi, i cili ka një vit të gjysmë që ka ndodhur. Kështu që po nëse flasim, nëse krahasohemi atëherë, është Kosova është larg më mirë se Shqipëria. Atë e ka dëshmuar dhe indeksi i vitit 2020, të cilin e kemi përpiluar në kuadrë të platformës. Duke qenë se ne si asociacion kemi bashkëpunim shumë të mirë me policinë e Kosovës, si dhe me prokurorinë, përderi sa gjykata, ashtu si që ndodhe dhe në Shqipëri, nuk i ka të dhënat. Është shumë pozitive që ligji për shpifje është dekriminalizu, mirë po, ana tjetër negative e ti është se këta persona mund të ngrenë padi në cilësi personale, pra si individ, dhe nuk ka nevoj që ta bëjnë në cilësine zyrtarëve shtetëror. Ne ende nuk kemi të dhënat për numrin e sakt të këtyre padive në drejtim të gazetarëve, mirë po, në bazë të disa gjetjeve në bashkëpunim me organizata të tjera, kemi kuptuar si janë rreth 95 slep padi, të cilat pëshënojnë ngritje nga vitin e vetë, edhe është jashtëzakonisht shumë shqetësuese, sepse duke marë parasysh pozitën e vështirë të gazetarëve, pozitën ekonomike dhe pozitën e tyre të vështirë në dhomën e lojmeve, kjo të regon se po përdoret kjo formë e heshtjes e tyre në përmjet slep padive, ku dihet se ato bëhen duke i paditur dhe duke kërkuar të holla nga ta, njëri nga rastet ka qenë edhe në vlerë deri në 3 milion. Tash të flasim për kushtet e gazetarëve në Kosovë, vazhdojnë të jenë të përballen me problematikat bazike, që mbase nuk janë në të gjitha vendet e tjera të Ballkanit apo së paku në këto në të cilat Kosova dhe Shqipëria janë pjesë me ta në platformë, pra në Kosovë gazetarët vazhdojnë të punojnë pa kontrata të rregullta, vazhdojnë të paguhen cash, pra ku nuk paguhen kontributet, si dhe nuk kanë sigurime shëndetësore, madje as transmetuesi publik nuk e ka më sigurime shëndetësore të cilat i kishte deri në vitin 2016. Dhe gazetuarët e kemi vrit vitin e kaluar, mund të themi mbas edhe 2 vitet e fundit, që po bojnë lëvizje shumë në për media, duke qenë se janë krijuar mediume të reja, janë 3 televizione që nga viti 2020, që nga vera viti 2020, si dhe numri i portaleve dhe mediave online ende nuk dihet, me qenë se në Kosovë. Mediat nuk regjistrohen si media, që për të cilën jemi shumë të lumtur, mirë po regjistrohen si biznese. Ndërsa ka ndryshuar dëgjova që edhe në Shqipëri po ndodhë fenomeni njëjtë, edhe tek pronësia e medjave do me thonë ka pasur ndryshime të mëdha, do me ka pasur kalime nga një medium në mediumin tjetër. Pas bisedave me gazetarë në grupet e fokusit, natyrisht se jemi interesu të dim se pse po ndodhin këto kushtimisht i quajmë aderime nga mediumi në medium, ata kanë thënë se po ndodh shkaku i kushteve të më të mira të punës, të cilat po ofrojnë mediat e reja, mirë po gjë e cila pastaj po zbehet me kalimin e kohës. Do me thonë edhe kjo është qetësuese. Çka mund të them që është barë e madhe asociacionit të gazetarëve të Kosovës, është pjesa që në Kosovë nuk kemi sindikat gjithë përfshirëse, i cila i mbron të drejtat e të gjithë punonjësve medial, da edhe asociacioni i gazetarëve të Kosovës detyrohet që ta luaj rolin e sindikatës. Dhe ka shumë pak raste të cilat paraqiten për shkeljen të drejtave në vendin e punës, duke qenë se vetë cenzurohen. Dhe me vetë cenzur kësha do ashtë edhe me përfundu prezentimin në situatës në Kosovë, ku gazetarët nuk vlerësojnë se janë të vetë cenzuruar, në ndërkohë që nëse pyeten se a do të bënin një temë lidhur me njërin të zënë pronarët apo personat të cilët e financojnë mediumin, ata nuk do të bënin, dhe një kësisht hezitojnë që t'i lajmërojnë rastet e tyre të shkeljes të drejtave në vendin e punës, për shkak se friksohen se do të largohen nga puna dhe pastaj nuk do të mund të gjenë në vend punë tjetër. Për prapo e them që Asociacioni Gazetarëve të Kosovës është organizata më kredibile në Kosovë, edhe kësaj organizate, pra organizatës tonë i referohen të gjitha organizatat kryesore si në vend, ashtu dhe ato ndërkombëtare, kur vije fjala tek liria e medias dhe siguria e gazetarëve.
Atër, Gjemajn, faleminderit, fjala është për të. Faleminderit shumë për shëndetin nga Prishtina për të zë, faleminderit shumë për ftesën. Tani, Asociacioni Gazetarëve të Kosovës ka 20 vjet që është themeluar si vjet, bëhet 20 vjetori. Unë jam kryetar i bordit prenant antarësh për korrikut të vitit të kaluar dhe ka qenë gjatë këtyre viteve zëri i vetëm i fuqishëm i mbrojtjes së gazetarëve në Kosovë. Misioni kryesor është gjithmonë e themi promovimi dhe mbrojtja e punës së gazetarëve. Me të vërtetë jo për të vlerëruar, por ka një rol të jashtëzakonshëm sepse merret seriozisht nga të gjithë aktorët që kanë të bëjnë me mediat në Kosovë. Është një mbikëqyrës, le të themi, edhe i ndërhyrjeve të vazhdueshme të qeverive dhe punës së medias dhe gazetarëve. Këtë e ka bërë pa marrë parasysh se kush ka qenë në pushtete. Natyrisht pushtetet në Kosovë janë ndryruar më shpesh se në Shqipëri. Çdo 2-3 vjet ka pasur zgjedhje dhe ka pasur gjitha partitë politike të cilat kanë qenë në pushtet. Gjatë viteve kemi pasur natyrisht sfida të ndryshme, ka pasur përpjekje për të kriminalizuar shpifjen para disa vitesh për ta bërë vepër penale, cilën kemi arritur me sukses që ta të mos e lejojmë pra për shkak të reagimit të fuqishëm. Kosova ka një shoqëri civile shumë aktive, shumë vibrante, e cila luan një rol të rëndësishëm në debatin publik dhe gjithmonë e them që me rëndësi shumë të madhe tek ne është përkraja faktorit ndërkombëtar, prezenca ndërkombëtare në Kosovë, që kam për Shqipin është në numër më të madhë dhe më të rëndësishëm dhe temi se sa në Shqipëri për shkak të situatës dhe rrëfanave historike, gjithmonë duan një rol të rëndësishëm për të fuqizuar për pjekjet tona për të bajtë në nivel lirin e shprejës dhe lirin e medias në Kosovë. Për më në mërët raporti raporterëve për Akufi, në cilin edhe ne kemi vrejtje për metodologjin, në fakt konservatorë më mirë, sepse Kosova ka lëvizur 17 vende, është shumë më mirë, vetëm analizimi rajon është më mirë se Kosova, por megjithatë ne nuk e ndjejmë në praktikë pra se rritja është kaq e madhe, për shkak se pikët janë të ngjashme, por nuk ka pasur efekte, nuk ka pasur gjëra konkrete për të pasur një lëvizje kaq të madhe. Përkundrazi, ne vazhdojmë të ankohemi për çuhen në rritjet e urrejtjes që vjen diskriminuese, denigruese, të pushtetit ndaj gazetarëve, ndaj mediave, të pushtetit që nuk mund ta shohim më të ri, sepse ka një vit e gjysmë më, por për herë të parë pra Kosova u thiçi nga një parti vetëm politike në kuvend që ka gjysmën e kuvendit, pra nuk ndodh asnjëherë më parë dhe kjo bën këtë sulm të organizuar shpesh të qeverisë dhe të eksponentëve të saj të rrezikshëm për sigurinë e gazetarëve. Ky është alarmi i vazhdueshëm, pra mediat quhen media të klarit pronto, që është një referencë shumë e keqe për ata që lutisin marë në Kosovën dhe që qeveria aktuale dhe partia aktuale nuk është pra i quatësit të tila që kanë lidhë me botën e krimit. Dhe në momentin që kjo vjen nga njerëz që janë të veshur me pushtet, bëhet e rrezikshme dhe kufizon edhe e bën të vështirë ambientin e të vepruarit. Kosova mund të mburret që e them gjithmonë nuk ka asnjë tim që nuk mund të trajtohet nëse nuk e trajtojnë katër mediat më dha pesta do ta trajtoj pra debat publik bëhet absolutisht për secilin tim, për secilin politikan. Përpjekjet vazhdueshme ka të grupeve të ndryshme të interesit për të kontrolluar mediat, natyrisht varësia financiare shpesh e bën të vetën që një grup media shumë të bjen prej e një partije politike ose një grupi të caktuar të interesit në mënyrë që të funksionojnë dhe të jenë gjendje, pra që ta vazhdojnë punën e tyre, por në përgjithësi, pra situata është, kam për shqipjen unë, shumë e mirë se sa në Shqipëri, e ku, si që ti pra shumica medjave, në forovën djetërën kontrolohen nga partija në pushtet ose nga grupi të interesit, të më dha financiare që lidhen me partinë në pushtet. Ajo çfarë ne mund, nëse mund t'japim diçka, si mësim unë jam gjithmonë në Gjerianën bërë një punë të mrekullueshme dhe është në fakt adresat e Safe Journalist, ky rrjet rajonal që Gjeriana përfaqëson në Shqipërinë është i vetëm pikë kontakt me Shqipërinë. Unë ndjehem tmerrsisht keq kur shkoj në Kongresin e Federatës Ndërkombëtare të Gazetarëve, që këtë vetë mbajt në Oman, ose në Kongresin e Federatës Evropiane të Gazetarëve, që vitin e kaluar ishin në Zagreb, se vjet në Izmir, dhe Shqipëria nuk është prezente, nuk ka asnjë shoqëri të Shqipërisë. Unë nuk di që ndonjëra prej dy organizatave që ekzistojnë atje
nuk është antare as e FIS, dhe as e FIS, kjo është absolutisht të mërshme është pavesushme, se si nuk existo një organizatë, zile ato të jetë pjesë këtyre dy organizatë, që përfajsojnë FIS, përfajsojnë 600.000 gazetarë në gjithë botën, të mbrojt të luaj rolin e vetë, për të promovoj punën e medjave dhe gazetarëve në Shqipëri. Po shpresoj që kjo të ndryshoj gjithmonë për krajen se si mund të funksionoj, si duhet të funksionoj një organizatë në që kemi këtë përvojnë zë dishare, mund të mbështetjeni, në mbështetjen tonë, por më një ti që ati është shumë vështirë, pra që njerës të angrisë në zënin, për dirë sa punojnë në media, të cilja, si që e thash, pra jo, diri më mirëson, kanë lidhje të ndryshme me përshelje. Unë i kërajë gazetarët të tjetë që të organizohen, dhe i kërajë në fakt, faktorin ndërkombëtar që të ndimaj atje, nëse është interesuar në vërtet ambasadë amerikane, pra një OSBE-s atje dhe të tjera, nëse vërtet janë të interesuar që të ketë një shoqat, një asociacion organizatë, të cilja do të mbrojë të drejtat e gazetarëve, atë duhet të ndimaj ata në rastin më të mirë, duke u mundësuar që ta formojnë një organizatë të financojnë, atë dhe të punojnë ekskluzivisht atë, nëse nuk mund të apojnë që në të njëtën kohë të punojnë edhe në një televizion që të tjeti lidur dhe nuk do më vëzojnë të flasin, edhe të punojnë në shëqat. Kjo nuk do me ne, unë punojnë një televizion si që kam punuar 15 vjetë një televizion tjetër, dhe që thantare të bordit kanë, dikush punojnë në Tiranë Kosova, të zëmë që u thishet nga një biznismen i njohur në Kosovë, i cili ka interesat e tij të caktuara, dhe antarët e tjerë të bordit punojnë secili në një medium, por aty i përfaqësojnë gjithë gazetarët dhe vendimet që i marrin aty, pra provojmë që të marrim në interes të gazetarëve të promovimit të punës së tyre, punojmë me gjykatat vazhdimisht, Këshilli i Mediave të Shkruara është një organ vetë rregullues në Kosovë i cili i trajton ankesat që vijnë nga portalet, ne po provojmë që të ndihmojmë ata janë një bord prej 30 vjetash, të gjitha portalet janë pjesë e saj, ishin për media të shkruara, por nuk kam asnjë gazetë që shkruhet në Kosovë, kështu që i trajtojnë ankesat që vijnë tek portali, duhet më shumë fuqizim i këtij institucioni, ne gjithmonë i nxisim politikanët që ankesat e tyre për shpifjet potenciale ose pavërtetat që mund të publikohen në portale, ti dërgojnë në Këshillin e Mediave të Shkruara si organ vetë rregullues dhe pastaj të shkojnë edhe në gjykatë nëse ata shohin të nevojshme, por të frenojnë këtë çuhën e cila është nxitëse dhe e cila e vënë në rrezik sigurinë e gazetarëve. U përmend bordi i RTK-s, është emëruar vitin e kaluar, është emëruar natyrisht nga partia në pushtet, sepse i ka shumë icën e votave në kuvend, por është një bord profesional, është një bord i mirë që e ka zgjedhur një drejtor të përgjithshëm, që është pozitiv, pra e ka zgjedhur një drejtor të përgjithshëm i cili pritet për në një proces transparent, ka përsëritur dy herë konkursin për të siguruar se çka është transparente dhe beson se televizion publik në fakt më në fund do t'i kthehet, ka pasur aty për vite të tëra kështërdorime, abuzime, pretendime spaku për kështërdorime dhe abuzime masive dhe për ka pasur akuza që ka shërbyer ekskluzivisht vetëm një parti politike, që ishte PDK-ja Zotit Paçi, dhe shpresojmë që do ta luaj tash rolin e vërtet që ka, sepse paguar nga taksat e kosovarëve 12 milionë euro në vetëm, kështu që shpresojmë që tash do të jetë në gjendje që ta luaj rolin e vet, do të jetë në shërbim të publikut, ndërkohë KPM, që është Komisioni Pavarur i Mediave, që mbi këshillin e mediat televizionit dhe radio, gjithashtu ka emëruar antarë të rinj, dhe ne shpresojmë që ata do të jenë në gjendje ta bëjnë punën e tyre në mënyrë të pavarur, të mos ndikohen nga partia në pushtet, sepse partia në pushtet mund të përdorë Komisionin e Pavarur për Media, që ka mbështetjen që AMA në Shqipëri, për të ndëshkuar televizionet, të cilat do të shkonin në kundërshtim me politikat e partisë në pushtet. Deran. Shumë faleminderit Xhemail për ndërhyrjen edhe për sugjerimet edhe rekomandimet që kemi pasur mundësi të diskutojmë dhe më përpara. Në fakt tani pasi ka kaluar 2 vjet që unë jam angazhuar me rjetin, është edhe mirë kur të bie telefoni dhe të raportojnë raste, por është edhe keq sepse si individ unë apo SciDev si think tank nuk mund të bëjmë shumë. Natyrisht sepse duhet të jetë një organizatë përfaqësuese, organizatë ombrell, sindikat me burime dhe me njerëz të dur për të vepruar për ta. Dhe kështu që, si thuash, duke ja kaluar fjalën Koloretës, do doja pikërisht të reflektonim rreth kësaj situate në Shqipëri, por edhe pak për përvojën tuaj për Këshillin e Etik të Medias dhe si një instrument i rëndësishëm për vetë rregullimin. Shumë faleminderit që na u bashkove. Rosh Birana, unë do flas në fakt për ca gjëra të tjera, më duket. Sa herë që foli dikush tash po për këtë do flas, do kam truar mendje 3 herë se ç'a do flas. Un kam ja dy meraqe që desha t'i ndaj me ju. E para është që është shumë e qartë, ju kishit cekur diku që ka një tentativë për të vlerësuar rolin e medias. Un
konstatoj me dhimbje që kjo është një luftë, unë besoj, e fituar tashmë. Më thënë, pushteti e ka zhvlerësuar rolin e medias, dhe ajo që është, që më tha dhe Kristina, dhe më thënë, ku media është bje më poshtë për nga besueshmëria, po shumë institucioneve tjera, është më së vërtetë dhe kam idenë që do shkojmë më keqë. Ajo është një luftë e fituar dhe problemi, një nga problemet dhe mëdha që unë shoh është që ne flasim për liri, pra njerëzit mendojnë që këtu kemi një liri të folurit. Ne kemi një liri të folurit, është e vërtetë, por ne nuk kemi një liri të informimit. Kjo është shumë e rëndësishme. Tu mendojmë që është një vend i lirë, jo, nuk është një vend i lirë. Sepse njerëzit tu gradualisht kanë filluar të mendojnë që gazetaria është debati. Pra ne kemi lirinë për të bërë debat dhe sherë televiziv, që shkon në avantazh të asaj të strategjisë të pushtetit për të zhvlerësuar media. Askush nuk të pengon biles të lutën të shkosh në një media dhe të shash qeverinë, pra të lutën, sepse u duhet sherri, u duhet konflikti. Po kjo është thjesht liria e folurit. Kjo nuk është liria e informimit. Ndërkohë që nuk të lënë të futesh asë në shesh për të raportuar nga sheshi, në festën e fitores së partisë, që është në fundit fushata ka mbaruar, është festa fitores, gëzimi madh, nuk të lënë, kështu kam dëgjuar faktën, që nuk linin gazetarët të futesh një, ose e filmojmë ne, dhe japim ne. Pra, dhe kjo nuk është më liri informimi, ne nuk kemi liri informimi. Dhe brënda kësaj, problemi që unë shohë është që pushteti ka kaluar tashmë në komunikim të drejt për drejt. Pra po, ka zhvendosur median dhe ka komunikimin të drejt për drejt, pa filter, pa filter në gazetarit. Dhe kjo po kthehet në standard. Dhe e keqja më e madhe për të shtuar të keqen është që publiku jo vetëm është mësuar, por si puna asaj, nuk e di kush e ka lënë cigaren nga ju, në që ose, kur lënë cigaren, duhet lësh dhe kapen, është ideja. Kafja ndoshta nuk është një gjë e keqe, kafja mund të jetë një gjë e mirë. Po prej cigares e detyruar të lësh dhe kafen, se shkokan bashkë. Kështu që kjo lënja e medias, pra publiku është larguar medias, prej probleme që ka media, pra ka lënë dhe kafen bashkë me cigaren. Dhe kur ti rikthesh, nuk është kollaj ti rikthesh, do të thënë, po ti rikthesh kafes mas një periudhë kohë që ke lënë, ke një shok, ke një, pra nuk trupi nuk mësohet më. Kështu që unë gjykoj që kemi një popullat tashmë që gjithnjë më tepër po largohet nga informimi dhe raportimi dhe investigimi dhe shkon tek debati, pra realisht është larguar nga media, sepse ajo që ndodh te Fevziu nuk është gazetari dhe nuk është media. Është thjesht show, debat, okay, mund të ketë vendin e vet. Por tashmë gjithçka është bërë show dhe është bërë debat, kështu që në këtë aspekt them që ne kemi humbur luftën. E kemi humbur për shumë vite me radhë dhe ka ngelur vetëm pika të vogla ku vazhdohet luftohet akoma për të bërë gazetari. Po shumica e mediave janë këtu gjithçka është polarizuar, jo vetëm politik, pastaj janë polarizuar mediat. Mediat tona dhe mediat e atyre është polarizuar dhe shoqëria civile. Donë këta në shoqëria civile jonë dhe shoqëria civile atyre. Pra kemi kaluar në këto loj polarizimi, shka bënd pa mundur që të kemi edhe institucionet tashmë, po edhe shoqëri civile që tjetë e besueshme. Edhe shoqëria civile nuk e di në qarë ndidi është, por nuk besoj se ka besueshmërit madhe. Kështu që kemi edhe një rënja dhe shoqëri civile. Kanë rënjë institucionet që duhet të mbronin diçka, për shumë rënja amës e vazhdueshme, pa marrë me individin, kupton, po procesi, ka bërë që kemi humbur një institucion që mund të ishte shumë i rëndësishëm për të vënë ca standarde. Rënja e RTS-s e vazhdueshme edhe kjo. Po kjo e fundit është më banale nga gjitha, pra bordi, po ti merrni, un kam qenë u futa vetë për kuriozitet për të bërë një test, për të parë se si miratojnë njerëzit në atë bord. Pra aplikova dhe unë dhe pash gjithë procedurën, që është komplet një fasadë dhe janë komplet njerëz pa integritet, komplet të varur. Dhe nga informacione që kam unë, shumica që janë aty në board, janë për përfitime personale, pra ku të kapi në i projekt. Mirë po, në qo se do kishim një media publike të fort, shumë standarte mund të vendoseshin. Po media publike për fatë keqë është shumë e fundosur. Pra po i kemi humbur një nga një gjitho institucione që mund të mbanim, si më thënë, mund të mbanim pak sistemi në këmë.
Pasajet e private nuk ka nevojë ta tjerrim shumë gjatë, ku pronarët janë të gjithë në linjë politike. Kryesisht Oktay Oandej, dikush është ka qenë nuk e di, dikush është në mes me një të mesit që ka ngeli lidhur me një partner që po i bie nga Kali. Pra jemi, pra realisht ne nuk kemi më media dhe nuk kemi më, kemi shumë pak, po themi janë disa grupe kristi, po themi birna, po janë disa grupe shumë vogla që luftojnë akoma. Por unë nuk shoh as ndjeshmëri nga publiku për të informuar më. Pra nuk shoh as nevojë për të informuar më. Mendojnë që informacionet do marrin nga debati dhe nga sherri. Dhe unë kam shumë frikë që po të vazhdoj kështu mediat në kuptimin, gazetaria në kuptimin e parë saj do zhduket. Do jetë, unë shoh që një pjesë e madhe e mediave janë tashmë vetëm megafon të qeverisë apo të bashkisë apo të partive politike. Janë thjesht megafon, thjesht përsërisin mesazhin që është që i bën akoma më shumë problematike. Çfarë mund bëhet? Atëherë vim te vetrregullimi. Ne kemi bërë një iniciativë vetrregulluese me zor, me shumë lodhje, me shumë stres. Kemi diçka si 35-36 media. Kemi arritur të zgjidhim dhe probleme, por probleme të vogla, do më thënë, vetrregullimi, dhe kjo është shumë rëndësishme, se gjithë mendojnë që vetrregullimi është e çeku i bardhë ati para 30 vjetësh. Vetrregullimi nuk do i zgjidhë problemet e këtij vendi. Vetrregullimi nuk mund zgjidhë problemin që disa pronarë përdorin mediat për vënë shantazhe. Ose kjo gjëja e fundit që çdo media tashmë duhet të ketë një emision investigativ vetë që është praktikisht po kërkon instrumentin e haraçit. Këtë gjë nuk e zgjidh vetë rregullimi. Do në gjobat, gjobvënjen, mafian që financon media, këto nuk janë problem, jo vetëm që nuk janë, por nuk mund zgjidhen me anë vetë rregullimit. Vetë rregullimi plotëson një panoramë të tërë ku dhe nuk mund të presim që vetë rregullimi zgjidh gjithë gjërat që nuk i zgjidh dot askush. Sindikata e tjera të tjera. Kështu që ne kemi bërë shkeljet etikës që janë të pavullnetshme dhe që realisht mund shkaktojnë probleme, ne kemi zgjidhur kur ne kemi bërë ankesa. Kemi pasur raste që realisht kemi zgjidhur gjëra. Kemi zgjidhur rastin e një vajze në një fshat të Kuksit, e cila ishte raportuar për një problem të rënd dhe kuptoi kush ishte nga inicialet, ne arritëm që në gjithë mediat ishte dukim inicialet e saj. Pra disa gjëra të tilla ne kemi bërë. Por problemet që kanë bënë me media që bëjnë artikuj të porositur dhe të paguar për të goditur qoftë edhe një biznes tjetër, një ilaç, pra pronari që ka një farmaci, që sjell një farmaceutik, paguan jo për të bërë reklamë ilaçit vet, po paguan për të deligruar ilaçin apo barin aty tjetër. Dhe këtu tashmë kemi hyrë në zonën kriminale dhe këtu s'është më çështje vetrregullimi. Kështu që vetrregullimi mund të plotësojë gjëra, por nuk i zgjidh problemet e Shqipërisë për fat keq. Tani si mund zgjidheshin problemet e Shqipërisë? E kemi një çelës, e kemi. Siç po thoshte zoti Rexha, pse mos flasim me ambasadën amerikane? Edhe jo, un tani kjo është një ide që un kam dëshirë ta ndaj me ju. Un besoj që kemi arritur në pikën ku kemi nevojë për një ndërhyrje ligjore dhe institucionale shumë të fortë në Shqipëri. Jo për të rregulluar media, por për të rregulluar problemet që ndikojnë te media. Për shembull, konflikti interesi që është problemi kyç. Unë nuk besoj se mund të ndrejqet pa një ndërhyrje shumë të fortë nga jashtë. Pra, unë nuk shoh kapacitetet mjaftueshme të shoqërisë civile, të cilat bëhen bashkë, thonë që këtë duhet ta ndrejqin. Pra, pala kundër cilës është lufta, që janë biznese, mafia, politikanë të pasur, gjithë ata, sigurisht që nuk mund shkojmë në një grup jon këtu dhe t'i themi shko se ne duam që të bëhet kjo. Pra, shumë e qartë që është një luftë që nuk mund ta bëjmë më vetëm. Sepse shoqëria civile në gjykimin tim është gjithashtu është vlerësuar. Unë shpresoj që asociacioni në Kosovë të jetë funksional, po nuk besoj se këtu ka një shoqat, qoftë gazetarësh, fuze, edhe atë ku unë bëj pjesë, që po të ketë nevojë të bëj luftë të arritë mbledhje më shumë se 10 veta në shesh. Pra shoqëria civile nuk ka numër në Shqipëri. Ne jetojmë në epokën e shoqatave me një njerëz. Pra, kemi një shoqatë që ka një njerëz që është dhe kryetari dhe shoqata vet. Sigurisht që ka dhe antarësin, po flas realisht sepse kështu është, domethënë nuk shoh në arsye pse duhet të bëjmë sikur se është kështu. Pra, unë nuk shoh një shoqëri civile që të ketë numra.
Pra çfarë do lloj thirrje që bëjmë ne? Dhe këtu duhet të them një shembull, kam thënë edhe një vend tjetër, por do ta them prapë se është shumë e rëndësishme për mua. Un kam marr pjesë historikisht në gjitha protestat kundër dhunës në Grave. Edhe pse e kam kështu ndjeshmëri time personale. Edhe gjithmonë mbledheshim 30, 50, 60, po bënin 100 vet që protestonin, domethënë ishte goxha rritje. Në momentin që mund të ketë nja 2 vjet ndoshta, pati një skandal në një shkollë ku një vajzë skuqtimo dhunua nga roja e shkollës, nuk e di çfarë ishte. Që ishte një skandal shumë i rëndë, ku në fakt duhet të jepnin dorëheqje jo vetëm ministri, apo duhet të ngrishin pikpyetje të mëdha me një zinxhir të madh kryetari bashkisë, ku duan shumë njerëz aty. Atëherë qeveria çfarë bëri për të ndihmuar njerëzit që ta shfryjnë atë mllëfin që kishin, organizoi vetëm në mënyrat e veta një protestë kundër patriarkalizmit, ku erdhën 10 mijëra vet. Ku nuk shkova, sepse unë nuk mund shkoj në protestat të iniciuara nga qeveria dhe megjitha në protesta ku flitet, ku sulmohet patriarkalizmi kështu përgjithësi. Unë shkoj në protesta ku ka një objekt edhe të qartë, pra ku kërkohet edhe përgjithësi individuale, po kjo për t'ju treguar që atë që në shumë vjet, në 10 vjet shoqatat e Grave nuk kanë arritur ta bëjnë. Pra numrat në shesh janë e vetmja gjë që mund bëjë një ndryshim. Të vetme të raset që unë kam parë këtë kryeministër apo këtë kryetar bashkie të Trëmbët, janë numrat në shesh. Studentët apo ku diun kur janë mbledhur ca numra ka dhënë prisje që nga shumë. Me 30 vet apo me 100 vet, unë shfrym atë frustrimin ton, por nuk kemi për të arritur gjë. Dhe unë nuk besoj që shoqëria civile dhe shoqatat e medjave mund mbledhin për çfarë lloj kauze më shumë se 30 vet apo 100 vet në shesh. Kështu që më thoni kur ta mbyllë se unë mund shkoj shumë gjatë. Do them vetëm këtë gjën e fundit që mendoj, çfarë mund ta rregullojmë Shqipërinë. Unë mendoj që ka ardhur koha për një strategji të mirëfillt veprimi. Një strategji ku të ndërhyet në 3-4 pika ku konflikti interesi që po thoshte Kristina që është një nga problemet më të mëdha që kanë shkaktuar dhe të tjerat. Duhet të jetë një nga pikat kyçe, po kjo nuk bëhet siç thash me një grup shoqatash. Kjo bëhet me një fushat, pra kjo kërkon lobim ndërkombëtar, ndërgjegjësim radhëpar, pra që faktorët ndërkombëtar të kuptojnë që duhet ndryrë në këto pika, pra nuk na duhen ligje për mediat, siç u tentua, na duhet të ndrejqen konflikti interesit, që është i pari. Ka disa gjëra të tjera që mund të bëhen më mbrapa, por ky është kryesori që mund të shkaktonte një lloj përmirësimi dhe një hap cilësor. Kështu që unë do ju ftoja që kur si ti kemi mundësi të dhe sa mundësi të kemi të punojmë në këtë drejtim për të lobuar mes atyre që kanë realisht një çik pushtesh Shqipëri që janë ndërkombëtarët, që të mund të realizojmë diçka lidhe me këtë konflikt e interesit. Faleminderit edhe ndjes për shqetësimin. Shumë faleminderit Coloreto për ndërhyrjen edhe për gjithë aspektet që that. Edhe një nga elementet aty pastaj na çon vetë edukimi për median, kemi Emilianon, Julin, Dorin këtu që janë duke punuar edhe në këtë drejtim. As edukimi për media nuk do zgjidhet si me shkop magjik çdo gjë, por ndoshta duke pasur parasysh të largimin që po bëjmë nga gazetaria profesionale, ndoshta duhet punuar fort edhe me këtë aspektin tjetër. Tani Valbona, pse funksionojnë ose nuk funksionojnë rjetet në Shqipëri? Pra rjetet edhe në kuptimin për të krijuar këtë veprimin e përbashkët, edhe për solidarizimin, edhe për mbështetjen, po themi brenda sektorit për të bërë më të fuqishëm për të lobuar pastaj. Faleminderit Bloriana, më vjen mirë që sa herë flitet për rjetet dhe gra, emri që ju vjen dërmend është Himi, sepse me sa duket kaq shumë e kam thënë këtë çështjen që nuk i dilet edhe i vetëm vetrim në luftë kësaj beteje. Dhe më shumë se sa rrjetet e gazetarëve, unë do doja që titullin e prezantimit ta kishim rrjetet e gazetarëve në tentativë, sepse praktikisht nuk kemi një rrjet gazetarësh gra të paktën. Ashtu siç është edhe programi, por unë mund t'ju bëj një parashtesë ose një prezantim të gjithë përpjekjeve që ka pasur që nga viti 2012 paktën për t'i krijuar këtë rjetë. Kam një teori time pse ato nuk funksionojnë, po më lini t'ju them pak a shumë cilat kanë qënë përpjekjet. Fillimisht kanë qënë brënda Unionit Gazetarve nga UN-uimin të krijojë një grup për barazin gjinore, i cila do të mere edhe me trajnimin e gazetareve, edhe me
trajtimin e temave që prekin kryesisht grat. Ai grup nuk funksionoi sepse unioni nuk e patë nevojshme që ta krijonte dhe ta mbante strukturën permanente. Ndaj, siç ndodhë rëndohë me pjesën e projekteve, u kalua në projektin e radhës. Dhe projekti radhës ishte që UN Women krijoi media forumin e parë, e cila ishte i fokusuar kryesisht tek çështjet e trafikimit, dhe që u fokusua në grupin e gazetarve që mbulonin çështjen e trafikimit në bashkëpunim me njësinë antitrafikim pra Ministrisë së Brendshme, u krijuan disa tryeza trumbullak, u prezantuan mënyra se si duhet raportuar për trafikimin, më pas ky grup u rigjallërua me reporterët që shkruajnë për dhunën me bazinore dhe dhunën në familje dhe aktualisht është i vetmi grupi që ndryshëm, sepse përpara një jave ne kemi bërë takimin e fundit me media forumin e UN Women që praktikisht ka rezultuar një rrjet i gazetareve sepse ka shumë pak djemë dhe burra që meren me këto çështje. Kjo është, si më thënë, struktura më e qëndrueshme, e cila është munduar të kthehet në rrjet, por nuk ka funksionuar. Pra, funksionon si një artifit sa herë që donatori e thërret grupin dhe nuk ka vetë iniciativë për të mbledhur dhe për të formalizuar si rrjet gazetaresh. Ka pas ekzistuar edhe një forumi i gazetareve femra profesioniste të Shqipërisë, të cilën unë kam hulumtuar për shkak të një raporti që kam bërë për Fridri Ebert. Është themeluar në vitin 2015 nga gazetarja Eni Vasili në përgjigje ndaj mjedisit seksist të medias, me botimin e librit të zonjës Vasili unë kam vrarë dhe një disa aktivitete të promovuese, nuk shoh sërish aktivitete të tjera të kësaj organizate e cila më tonë që të mblidhte të paktën gazetaret në Shqipëri. Një përpjekje tjetër që unë do ta shikoja si rjetëzim të gazetareve është Shoqata e Grupeve Shqiptare në Audiovizual ose AUA. Por edhe kjo është shumë e shpërndarë sepse ka edhe pjesën e kinemas brenda dhe nuk është vetëm e gazetareve. Ndaj me këto tre përpjekje unë them që ne ende nuk ja kemi dalë të krijojmë rjetet të gazetareve në Shqipëri, edhe pse ka pasur një nis të Fondacionit Fridri Ebert gjatë vitit të kaluar për ta formalizuar, u krijua një grup në Facebook dhe u la aty, sepse gazetaret dhe gazetarët në Shqipëri janë në kushte mbijetese. Dhe unë them që në kushte mbijetese është shumë e vështirë të dallosh vështirësit që mund të ketë njëra apo tjetra gjini. Pra, kur je në kushte mbijetese, je më afër vdekjes se sa jetës, edhe ai që vdes nuk ka rëndësi nëse është burr apo grua, është njësoj shqetësuese për profesionin, në këtë rast po flasim për profesionin e gazetarit dhe nuk e heq presin atyre që u than këtu për gjendjen e medias në Shqipëri. E dyta është, pse nuk funksionon rjetet, është që mungon kultura sindikale, për dy arsye. Një, ka pak besim tek Unioni i Gazetarëve, i cili ka më shumë vite se sa Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës dhe ende nuk ka arritur të krijojë një frym komuniteti ku gazetarët dhe gazetaret ti besojnë, ti raportojnë, ti nuk e di, ti atashohen për pjekjeve që ata bëjnë për rregullim të gjendjes sepse për arsye nga më të ndryshmet. Por tjetra është që zbulova gjatë studimit që kemi bërë me mbështetjen e ambasadës britanike dhe të projektit Mediaforumit apo okay. Me komitetin shqiptar të Helsinkit dhe me kolegun Endri Shabani, është që në redaksitë e televizioneve kryesore në Shqipëri ekziston. Më fal. Okay. Është klima kundër sindikale që ekziston në të gjitha mediat private, deri me kërcënime të drejtë për drejta për ata gazetarë dhe gazetari që ngren zërin për përmirësimin e kushteve të punës, për respektimin e të drejtave të punës e tjera si këto, me fjali të tipit nuk lejoj sindikata këtu, të televizioni im për shumë.
Dhe në këtë klimë është shumë e vështirë që gazetarë dhe gazetare të bëhen bashkë, së pari si komunitet dhe pastaj sipas gjinisë, sepse ne e dimë që gazetarët mund të kenë disa sfida më shumë kur vjen puna për raportimin, gjëra që lidhen me diskriminimin gjinor, me ngacmime seksuale, me dhunën online që është më e shfaqur ndaj grave dhe vajzave, dhe ne e kemi konstatuar edhe gjatë trajnimeve që kemi bërë në kuadër të programit Media for All, që ndoshta ishte hera e parë në vitin 2022 që në Shqipëri gazetarët dhe gazetarët merrnin njohuri për elementet sigurisë në punë. Gjë që duhet ishte e tejkaluar, o do ta kishin shkollat e gazetarisë ose vetë redaksi duhet i ofrojnë këto kurrikula, sepse vim në raporte si ky që është për elementet e sigurisë dhe habitemi që ndihemi të kërcënuar në vendin e punës, nuk dimë si të mbulojmë një protestë sepse nuk i kemi pajisjet e nevojshme për tu mbrojtur nga elementë rrezikshëm, nuk e dim që duhet jemi gjithmonë të pajisur me bexhën e gazetarit në mënyrë që antarët e forcave të sigurisë të mos na pengojnë në punën tonë. Edhe gjatë pandemisë kishim sfida të shtuara për shkak të rrezikut që kishte përhapja e smundjes, dhe prapë redaksit u detyruan që të siguronin vetë gazetarët mjetet mbrojtëse për të mos e përhapur sëmundjen, kështu që janë një sër faktorësh pse këto rjete nuk funksionojnë me gjithë përpjekjet dhe dëshirën e madhe që të kemi më në fund dhe ne një rjetë të gazetareve në Shqipëri, ashtu si që ka Bosnia për shembull, ashtu si që ka edhe Serbia, dhe po përpiqen që ta krijojnë në Malë të Zi, dhe në Shqipëri ka disa filiza, themi, por këto projekte të cilat vinë si si projekt, si injeksion nga jashtë, pra jo si nevojë e brendshme komunitetit. Unë mendoj se nuk e kemi arritur ende atë vetëdijsimin e nevojshëm brenda komunitetit, sepse na duhet të organizohemi dhe të jemi rrjet, sepse të vetëm nuk i përballemi dot gjithë këtij trekëndshit për cilin po flasim, dhe që në fund të fundit mund ta konsideroj betejën të fituar. Megjithatë, unë nuk do isha kaq pesimiste, sepse vërtet ne kemi një trekëndësh media, biznes, politik që po na merr frymën prej shumë vitesh, por besoj që çelësi i zgjidhjes përveç bashkimit me Kosovën, në kuptimin që për ca vite të na drejtojnë ata, në kuptimin e federatës, se kanë një çik më shumë eksperiencë me punët e lirisë së medias, është seriozisht tani forcimi i atij trekëndshi tjetër që është gazetari profesioniste, institucionet pavarura, publiki i edukuar mediatikisht. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të përgjigjemi kësaj strategjie të media politik biznesit për të na privuar nga liria e informacionit, për të na dhënë mesazhet gatshme, makineri propagande, për të mos na lënë të shohim gjërat që duhen parë. Vetëm në përmjet profesionalizimit të gazetarve, publiku të edukuar mediatikisht edhe institucioneve të pavarura. Unë them që pak nga pak, nëse këto gjëra bëhen në mënyrë paralele, pra nëse forcojmë gazetarët, nëse forcojmë pavarësinë e institucioneve dhe paralelisht edhe atë që kemi nisur me edukimin mediatik, do të vi një ditë që kjo do t'a japi rezultatin e vet. Ndoshta jemi të vonuar sepse pala tjetër në këtë rast është shumë e avancuar dhe nuk është se rri pret që neve ta bëjmë këtë gjë me ritmet që na ofrojnë projektet, por nga ana tjetër unë mendoj që sa më të qarta kemi rrugën, aq më të lehtë e kemi edhe koordinimin, ashtu siç tha Kristina, për ta bërë këtë trekëndësh një fuqi të vërtet dhe një fuqi që ka aftësi negocuese reale përball këtij mjedisi mediatik i cili ka ato parametra të cilët ne jemi mbledhur të diskutojmë sot. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit Valbona, edhe tani për gazetarët e rinj, se me qenë se mjedisi është dhe gjithë vështirësit i thamë, edhe nota pesimisme dhe optimismi, për ndoshta shkëndijat e së ardhme, se si mund të imbështesim ata. Ada, faleminderit që më përshkove. Faleminderit që më ftuat, edhe përshëndes gjithë të pranishmit. Në fakt, unë s'do doja të isha kaq pesimiste,
Ne kemi punuar me një grup në projektin Forcimi Standardeve të Integritetit Medias në Shqipëri, i cili është drejtuar nga Emiliano. Emiliano është këtu sot. Kemi arritur një sukses me një grup gazetarësh të rinj, të cilët punë që filloi në 2021-shin. Ata në fakt ishin totalisht të pa informuar për situatën e tyre dhe nëse do të kishin probleme në vendin e punës, nëse do të kishin probleme me raportimin, atëherë ku do të shkonin, si do të drejtoheshin. Pra kemi të bëjmë me anë e problemit. Pastaj le të shikojmë këtë panoramën e madhe dhe të lidhim puzzle-in për ta ndërtuar të gjithin. Ne menduam të punojmë me disa ekspertë ndërkombëtar, krijuam disa workshope me Flutur Akusarin dhe me dhe Sara Clark të Article 19. Më vonë bëm dhe një bisedë me Matthew Caruana Galicia që mendoi ndihmoi gazetarët edhe në pjesën e tij të interesit vazhdueshëm këmbgulës për gjetur atë të vërtetën e vrasjes në Nësti, por duke u kthyer edhe si një pishtar i lirisë fjalës, duke gërmuar ato institucione të cilat ne i dimë se her pas here janë shumë hermetike. Arritëm në një dokument shumë të rëndësishëm që unë mendoj solli një ndryshim, quhet protokolli i ndërhyrjes i veprimit të shpejt, ku ne paraqitëm një listë organizatave si vendore ashtu dhe ndërkombëtare ku gazetarët duhet raportonin dhe duhet shkonin nëse kishin një problem dhe duhet të flisnin edhe në edhe kur ndeshëshin me çështje gjyqësore për shembull. Dhe them se kemi pasur 14 raste, këto i kemi raportuar, projekti ka mbaruar në mars të këtij viti, 14 raste, por kemi edhe një rast të ri të Isam Yzyraj që ndodhet në një situatë vështirë ligjore, i cili raportoi dhe mori ndihmën përmes qendrës ku Flutura punon dhe ato janë shprehur gati për t'i dhënë atij ndihmën ligjore që ai në të vërtetë nuk mund ta gjejë këtu. Tani mësimet që ne nxorëm ishte ne bëm një punë sistematike me gazetarët sepse problemi i parë është që gazetarët nuk përfshihen siç duhet. Kjo jo për fat të tyre. Unë vi nga gazetaria, kjo është për shkak të kushteve të punës, turneve, orareve që ata janë ore pa orë. Nga një grup i madh prej 50 vetash, ata arritën dhe përfunduan në një grup të vogël që ishte 15 dhe maksimumi i një trajnimi arriti në 25 ku ato ku ishte Matthew Caruana dhe ishin shumë të interesuar të dëgjonin dhe eksperiencën e tij. Dhe e para ishte kjo, pra, nuk merrnin pjesë në përtrajnime. E dyta kanë një koncept që unë mendoj duhet të filloj të ndryshoj pak. Të rinjt dhe të vjetrit. Ne jemi të rinjt, ata janë të vjetrit, mjedisi mediatik në konceptin tim ndryshon vetëm duke menduar që ky mjedis ne bëjmë pjesë të gjithë dhe secili duhet bëj punën e vet, secili nëse ndeshet me dhunim të të drejtave të tij, duhet raportoj qoftë ai një gazetar i ri apo një gazetar i vjetër. Mosbesimi të organizatat lokale, mosbesimi disa në fakt janë treguar apatike. Kur vjen puna që trokasin për të marrë ndihmë ligjore, disa nuk kthejnë përgjigje në kohë. Dhe gazetarët nuk kanë kohë, ato ndodhen përballë një presioni që duhet zgjidhur. Tani unë prandaj them që fillojmë nga këto gjërat e vogla, pastaj të nxjerrim këtë panoramën e madhe që në fakt Kolo e bëri shumë të zymt. Dhe shumë të zymt, sepse në fakt neve jemi në ju folët për amën, ju folët për gjitha ato aktorë të cilët neve nuk të nëndimo kanë gjë, por si do komunikojmë ne me këta. Atere, për mua, mendimi im dhe ndoshta dhe konkluzioni, Emiliano, ndoshta mund të thot diçka këtu, është që duhet punuar individualisht me gazetarët, duhet punuar individualisht me ato, të forcojmë gazetarët, të njojnë mirë, ligjin, të njohin mirë ku duhet shkojnë dhe ku ta kërkojnë të drejtën e tyre dhe pastaj të forcojmë jashtë masë zërin e tyre për ta bërë impaktues të gjithë organet që mund të ndikohen dhe pastaj të shohin një lloj ndryshimi që sigurisht do të vi me hapa të vegjël, po do ndodhë jam e sigurt. Sigurisht që vlen të përmend disa sepse Kolo e bëri si kur jetojmë në ishujt veçantë, po ndërkohë në një lidhje me njëri tjetrin e kemi.
E para është ajo që unë mbështes shumë Kristinës, është ai shkëmbimi që duhet të bëjmë mes gjithë organizatave. Ne duhet shojmë aty ku çalon njëra për shkak të fondeve, për shkak të mungesës kapaciteteve, të vi tjetra dhe të ndihmoj dhe të japi një input të vetin. Dua të them dhe i gjë, ti fole për besimin e publikut. Në fakt në të gjithë botën, në raportin e fundit të Reuters Institute for Journalism Studies ka një rënje të besimit dhe kjo vjen për shkak të disinformimit. Ne këtu s'kemi bërë kur një raport ku të kemi një matës që të themi publiku çfarë mendon sot. Ku është roli i media sociale? Ku është roli i medias kryesore që gazetarët punojnë? Dhe atëherë të shikojmë një rezultat kësaj për të bërë më të mirën, se në fund fare, gazetari një urë lidhse ka. Ajo është publiku dhe sa i përgjigjet interesit publik gazetari. Kështu që unë mendoj që shkëmbimet janë shumë të nevojshme dhe të gjithë organizatat dorë më dorë edhe me shumë empati po dhe dashuri, jo duke krijuar këto ishuj që hëmë se kjo organizatë është e mirë dhe kjo hëmë se bëri punën mirë. Por aty ku diku njëra çalonet, të bashkojmë krah dhe të formojmë të paktën të kemi studime, të kemi konkluzione dhe të japim ndihmë gazetarëve që kanë nevojë. Kjo është eksperjenca jonë, mendoj se është pozitive. Edhe që solli një lloj ndryshimi edhe në mendsinë e gazetarëve që kanë filluar të raportojnë, të dinë se ku të shkojnë dhe të gjejnë ato mekanizma të veçpëtues. Faleminderit Blerana, faleminderit gjithë. Shumë faleminderit. Ada, në fakt protokolli i sigurisë më ishte më shumë rëndësi se ne në vitin e kaluar e pam këtë vështirësinë, po themi gjatë monitorimit. Edhe flutura ka qenë kështu si çelësi magjik edhe për shkak të po themi që është nga shqiptari nga Kosova për shkak të lidhjes me Shqipërinë me radhë të punës që ka bërë te qendra, por formalizimi po themi dhe ekzistenca e protokollit është një gjë shumë e mirë, ne kemi theksuar dhe tek raporti dhe me siguri pastaj edhe tek indeksi i sigurisë gazetarëve. Tani Emiliano, unë e di që ti dohet të shmangesh, po nuk i shmangesh dot, jo vetëm për punën që ke bërë me protokollin e sigurisë, por edhe për aspektin që përmenda pak më herët për edukimin, për median dhe informacionin, po gjithsesi duke reflektuar edhe çfar diskutuam këtu. Ai e di një krenar. Së pari shumë faleminderit për ftesën Blerjana dhe përshëndetje të gjithë pranishmëve. Është diskutim shumë i frytshëm, edhe më pëlqeu shumë edhe mënyra se si i keni vendosur pikat në agjendë, se shkuam nga një diskutim pak më i gjerë me në bazë evidencash tek rrënjët e problemit. Kështu që unë do të vazhdoj aty ku Ada e la, sepse po i shkojmë vërtet pak më thellë. Do kisha dashur në fakt që të kishim edhe folës gazetar, sepse ndjej pak të dyzimin tim të mungesës legitimitetit për të folur për diçka që nuk e praktikoj për ditë. Po ndonjëherë mendoj që është më mirë kur e shikon nga jashtë, sepse ke këtë syrin e freskët për të parë gjërat pak më gjerë. Kështu që po e marr lirin për të folur. Është shumë e rëndësishme ajo që tha Valbona. Ai trekëndsh i institucioneve transparente, publikut dhe gazetarëve, është në fakt puna ku duhet të përqendrohemi, sepse jam pak kundër asaj që Kolo e tha duhet ta kërkojmë nga jashtë. Unë nuk besoj se ndihma vjen nga jashtë, pra mund të bëjnë gjithçka organizatat, ambasadat, raportet, nuk do jenë qëndrushme. Mund të jenë afatshkurtër një fitore e vogël, po nuk janë qëndrushme sepse nuk kanë bazën, nuk vinë nga njerëzit që janë të prekur realisht nga situata. Edhe neve kemi filluar punën siç ti e përmendë me edukimin mediatik, që mendoj është shumë i rëndësishëm sepse është pjesa e munguar e puzzle-it për të mbajtur përgjegjës gjithë aktorët për një gazetari të mirë. Nuk është zgjidhja, siç e the edhe ti, dhe nuk mund të jetë zgjidhje vetëm me një iniciativë vetme, por është një presion i shtuar për ta përmirësuar pak situatën. Pra ne shpresojmë që publiku do ndërgjegjësohet në atë farë mënyrë, sa të jetë i gatshëm vetë për të vendosur cilat burime do doja i zgjidhë për të informuar. Dhe kjo do jetë një presion për mediat që të performojnë më mirë. Kjo është hipoteza. Doja arrim, ai sa do mundemi të arrim. Pjesa tjetër e gazetarëve unë mendoj është shumë e rëndësishme. Nga përvoja jonë me projektin, një gjë që unë mësova, është që gazetarëve nuk ju mungon as njohuria, as ku diun dëshira, por e kanë çështje prakticiteti. Do me thënë neve bëm një seri takimesh, që i quajtëm takime të mbyllura, ku lejuam gazetarëve aq sa vinin, 15-20, të shprehnin gjithë shqetësimet që kishin dhe kishim lirinë nga donatori për të bërë këto takime si të donim.
Dhe unë aty pash që ata vetë mësuan nga njëri tjetri. Ishte era e parë dhe pse kishin një grup WhatsApp-i me 50 vet, ku ishin në kontakt të përditshëm dhe pse takoheshin për ditë në institucione për të raportuar dhe punonin në të njëjtat media, si kishin folur ndonjëherë këto lloj problemesh. Pra unë pata një problem me filan pronar, filan institucion. Dhe kjo ishte një hapësir ku ata filluan të shpreheshin dhe panë që kanë probleme të ngjashme, por panë edhe që ka një mënyrë adresimi. Dhe janë shumë të rëndësishëm puna me gazetarët individualisht. Pasi është e vërtet që publiku, një individ i publikut nuk mund të sjellë një ndryshim të madh, sepse ai është një individ që zgjedh të shoh apo të mos shoh një media të caktuar. Po një gazetar ka një rol shumë të madh, sepse ai informon gjithë të publikun. Mund të jetë vërtet një gazetar, por roli atij është shumë i madh. Kështu që unë them, gazetarët janë në fakt aktorët më të rëndësishëm me të cilët mund të punohet për të adresuar çështjet të medias në Shqipëri, të lirisë medias, lirisë shtypit. Nuk është e thjeshtë, sepse Kolloj përmendi, po induktohet një lloj të menduari çfarë është një gazetar i suksesshëm dhe si duket sot profesioni gazetarit. Kam dhe qasjen e studentëve kur i pyes në auditore pse doni të bëheni gazetar, mendjen e atyre janë figurat që dalin në ekran, pra për të bërë të famshëm. Mendoj se ky është problemi i vërtet që duhet adresuar. Pra çfarë do të thotë sot të bësh gazetari në Shqipëri dhe çfarë mund të bëjnë gazetarët? Çfarë ndryshimi mund të sjellin gazetarët? Dhe është çështje e një pune të madhe, nuk diskutohet, po duhet bërë nga baza. Duhet filluar me ata që janë aktorët e përditshëm që merren me këtë punë. Kaq kisha, shpresoj të kem arritur prishmëritë. Se më detyruan. Bësha ka, ishte kënaqësi. Kemi tani dhe rreth 10 minuta kohë për para se të zbresim për happy hour-in e famshëm, me qënë se umblodhëm, po themi në pas dite, nuk e dini qofë se pranishmit e tjerë duan të ndajti shka Dori, Geri, Arbiola, gjithini, Erion, faleminderit që na u bashkove, jeni të mirë pritur. Okej, okay, Orkidea, pa tjetër, merë mikrofonin e Emilianës, faleminderit. Shumë faleminderit gjithve, është shumë interesante. Në fakt, nuk e di, unë duhet thjesht ndaj një gjë, ju bëm përshtypje si bëm përshtypje është juaj apo. Shumë e vërtet ajo që po thoshte Kollo që nuk kam, domethënë njerëzit i marrin informacionet direkt nga qeveria, i marrin nga këto portalet e Facebookut, unë kam 2 vjet e kam mbyll Facebookun, më sa duket janë si kërpudhat mbas shiut. E provoj me mamën time sa herë që më vjen në shtëpi ja marr Facebookun dhe ja bëj unfollow, dhe kur vjen mbas një jave i gjej prap follow, po është një detyrë, një gjë që unë e bëjmë në mënyrë të vazhduar. Dhe pastaj që i sugjeroj, shif këto, i kam sugjeruar 3-4 portale online që ajo t'i ndjeki, i kam shpjeguar që Balkan Webin vetëm për fleshet, që ta marrë vesh që ndodhë, pastaj shkoj të reporteri të birni, por i me mërë 65 vjetë që të kujdeset gjithë ditën për mbesën. Ama këtë që unë e bëjë dhe me miqtë e mi që nuk kanë lidhje me median, që nuk kanë lidhje me gazetarinë, me komunikimin, po punojnë në biznes, punojnë në organizata, punojnë në organizata ndërkombëtare, duke munduar që t'i edukoj që këto janë të besueshëm. Gjithmonë keni një përshindje, një pikpyetje, po këta janë disimet besueshëm. Dhe mendoj që ndoshta duhet punuar në këtë mënyrë, që të edukojnë njerëzit ku të gjejnë informacionin, edhe të largohen ndoshta pak nga ajo pjesa e online-it e Facebook-ut më saktë apo e Instagramit, se tani kam filluar bën gjërat edhe në Instagram. TikTok. Atë nuk, më thënë, unë nuk duaj të recognize si gjë, si dukuri, por I'm sorry. Unë jam që po flisim edukimi për me. Jam shumë dakord, por që mendoj që është kjo gjë shumë e nevojshme, sepse njerëzit çfarë bëjnë, më thënë, ne ndihemi në përditshmëri që dërgojnë një link edhe thonë shife çfarë ndodhi. Dhe ty të duhet të fillosh të hargjosh neuronet e tua dhe të thuash që jo, shife këtu. Prandaj ajo që po thoshte Bona në lidhje me edukimin e njerëzve është shumë e rëndësishme dhe mendoj që mund gjeni aleat shumë të mirë tek profesionistë të rinj, jo vetëm gazetar, por edhe njerëz të fushave të ndryshme që jo domosdoshmërisht janë të lidhur me gazetarinë. Dhe kjo pastaj më çon tek pyetja që kam se të gjithë e përmendët që duhet bashkëpunuar, po si? A do vendosni ndonjë strategji, a do bëhet diçka që ndoshta në takimin e ardhshëm ose themi prapë që duhet bashkëpunuar? Dhe jam shumë dakord me Kolën që ka rënë besimi edhe në shoqërinë civile, po prapë un jam
Nuk mendoj që protestat mund sjellin ndonjë ndryshim shumë të madh, mendoj që duke ndar përmbajtje e cila ka evidencë, ka analizë, e cila është e saktë do të thosha. Ajo mund të nuk do fitojë lufta nesër. Unë mendoj që Brezi ndoshta nuk do e shoh fitimin e luftës për të paktën për brezat e ardhshëm. Kështu që na lini një deadline që të ulemi me një plan strategjik, të ndajemi në grupe dhe mendoj që ndoshta duke bërë ndonjë gjë më të strukturuar dhe kjo pastaj mund të jap jetë edhe një rjeti, një gjëje ndërsektoriale. Dhe ju lutem mos harroni as akademin, që edhe për ata është besueshmëria shumë e ulët, e të gjitha me radhë, po tek e fundit ne këtu duam s'duam këtu jetojmë dhe we have to face reality. Shumë faleminderit Orkidea, po Dori, të lutem. Shumë faleminderit Blerian që më ftove në këtë takim. Në fakt është gjithmonë mirë që të dëgjosh probleme në vërtetësitë që dalin, të cilat ne i hasim edhe vetë në fakt në punën tonë të përditshme me gazetarët, por edhe me studentët e gazetarisë dhe me organizatat të tjera të medias. Në fakt, terreni në Shqipëri, jo vetëm në fushën e gazetarisë dhe të medias, por për shumë aspekte tjera është shumë i vështirë. Megjithatë, për të ndalur tek pjesa e besueshmërisë së medias, meqense nuk u përmend aq shumë, por edhe për të shtuar diçka tjetër pra mos qenë përsëritës. Përse ka rënë besueshmëria e publikut ndaj medias? Nuk mund ta shohim problemin vetëm tek faktorët e jashtëm, tek politika, tek biznesi, tek marketingu që sigurisht që qëndrojnë dhe janë faktor makro, pra që bëjnë atë ndryshimin madhor, por duhet të parë dhe nga ana e medias. Pra çfarë nuk është duke bërë media mirë që po i humbet këta njerëz, sepse besimi është një gjë që ti e ndërton, e mban dhe e mirë mban. Pra duhet media duhet shohin edhe pak vetë pjesën se si ka rënë cilësia. Është shumë e vështirë sot, të paktën në perspektivën time personale, të shohësh artikuj të mirë cilësor që ti lexon, i vlerëson dhe të informojnë në thelb. Pra, diçka tjetër thot titulli, nuk ka lidhje fare për mbajtja më poshtë kur ti e hap atë titull, pra është thjesht për të vënë ty në graskën e klikimeve. Një nga projektet për shumë që unë punoj aty të Instituti Shqiptar i Medias është për raportimin e diversitetit në media, ku ne bëjmë monitorime të medjave tradicionale dhe sociale për mënyrën se si raportojnë çështje të ndryshme që kanë të bëjnë me diversitetin gjinor, etnik, fetar, orientimit seksual, krajinizmat e tjere tjere, sepse ka shumë raste dhe të tila. Dhe ajo që farë ne vërejmë është që ka shumë prezencë dhe që vinë nga gazetarët në fakt, me tituj të cilët janë të papërshtatshëm. Dhe kjo tani ka një ndikim negativ tek audienca, sepse ti gjithmonë të rriqesh nga këto tituj, nga këto klikime. Dhe puna që bëjmë me Emilianin dhe me partnerët e tjerë që punojnë në pjesën e edukimit për media dhe informacionin, është një sfidë, sepse shumë e vështirë të fitosh publikun me shkrime objektive, profesionale të sakta. Pra që të fitosh besimin e atyre, sepse gjatë tashmë kanë marrë vëmendjen me këto tituj që nuk janë përshtatshëm, kanë një përmbajtje të lartë urrejtje, seksizmi, mizoqinie, përdorim të videove private, të imazheve private që nuk kanë fare interes publik, absolutisht. Pra edhe gazetarët kanë pjesën e tyre të përgjegjësisë, media patjetër domethënë sepse gazetarët justifikohen që mua m'duhet për klikime dhe në një nga bisedat që kam patur me një gazetar që ka bërë një nga këto tituj sensacional thjesht për klikime, ishte që shiko se mua më tha nga lartë që ty të kanë rënë klikime dhe ty duhet të rritësh audiencës, kështu që një mënyrë që ishte është nëpërmjet këtij artikulli. Dhe unë që i them ti e bën këtë me ndërgjegje të plotë, domethënë me kaq papërgjegjshmëri, po e bëj sepse unë duhet të rris performancën në punë, duhet mirëmbaj websajtin aktiv. Pra, edhe kjo ti zgjedh se çfarë bësh dhe si gazetar, por në fakt nuk duhet ta bësh të gjë sepse minon të gjithë integritetin profesional. Dhe rënja e besimit pastaj prek gazetarinë në tërsi, jo vetëm një portal të caktuar. Unë besoj fort që pjesa e edukimit mediatik është një nga aspektet. Në fakt për të informuar popullatën, nëse duam që të rrisin cilësinë, jo vetëm të diskutimeve dhe të opinioneve në tërsi pa nivellin e diskutimit, të debatit, e tjere tjere, duhet që të edukojnë publikun. Që publiku vetë të dalojë çfarë është fake news, çfarë është disinformacion, çfarë është keq informim, çfarë është hate speech për shembull, dhe pse nuk duhet ta përdorësh edhe në hapësirë publike dhe se ka penalitete për këtë gjë, shkeljen e rëndë të privatësisë, do të thonë janë ca gjëra që janë dhe të dënueshme me ligj. Ta nuk është se nuk e dinë, por i bëjnë, sepse këtu nuk zbatohet dhe pjesa e ligjit pastaj, dhe presioni që vjen dhe nga shoqëria
është zbehur, pra jemi në një gjendje që apatie, që reagojmë shumë pak edhe kur reagojmë me fjalë të përgjithshme me këto gjëra që duhet bërë kjo, duhet bërë ajo, pa askush nuk thotë që hajde ta fillojmë nga kjo gjë. Por mendoj që pjesa e edukimit mediatik është një nga hallkat. Pastaj ka pjesë të tjera që trajnimet e gazetarëve nuk e di se sa janë funksionale, por gjithsesi duhet këmbgulur dhe të kjo pjesë. Pra që kur vinë të trajnohen realisht, pra të gjithë të kenë të ketë dhe një farë interesi që mos vinë dhe të bëjnë gjërat për të bërë dhe një thjesht një tik në atë kutinë që u bë edhe ky trajnim, por në fakt që të ketë të mbështeten këta gazetarët e mirë, të pakt që i kemi, që mos ta humbasim esencën e gazetarisë si profesion. Se realisht unë nuk e shikoj në nivele të kënaqshme këtë gjë dhe vetë shikoj shumë vështirë për gjetur një media të cilës mund t'i lexoj artikujt apo të ndjek raportimet për të thënë që okay, unë këtë media e marr informacionin, domethënë jo të mirë qënë, por që ta kemë si pikë referimi, që okej, okay, shkoni në këtë media. Për shumë, faktoje në këtë pjesë është një nga media që unë ledzoj, sepse e kanë informacionin të verifikuar. Po është vetëm një outlet. Reporteri, Citizen Channel, Amfora, po, ta bëj unë një listë. Po, po, sepse puna e mirë kërkon kohë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit Dori për ndërhyrje. Në fakt ne gjithmonë flasim o për gazetarët o për pronarët, po duhem pasu parasysh edhe redaksit, po themi redaktorët, kur redaktorët i gjithë mjedisin në cilat ata punojnë. Tani kishim një kërkesë për zonjën Eda Noçka që është lidhur në Zoom për të bërë një ndërhyrje, kështu që shumë shkurtimisht fjala është për të. Nuk ka nevojë. Shëndetje. Po, faleminderit Eda. Faleminderit për fjalën dhe për ftesën. Ju përgëzoj për punën e madhe që keni bërë në kuadër të raportit dhe gjetjet. Ne si qendër për hir edhe të punës kërkimore në cilën jemi angazhuar i referohemi në mënyrë konstante raporteve, jo vetëm këtij raporti, por edhe raporteve të mëparshme. Arsyeja për cilën unë kërkova një ndërhyrje dhe do ta përmbledh shkurtimisht për hir dhe të kohës që e di që jemi në limite, është se ne si qendër në kohët e fundit kemi finalizuar një raport dhe një studim i cili përmbledh të gjithë çështjet gjyqësore dhe penale me pal gazetar. Dhe duke nisur edhe nga shqetësimi që Kristina dhe ju shtruat gjatë takimit për sa i përket identifikimit të këtyre çështjeve, mund të them që aktualisht ne është bërë një punë e madhe për sa i përket identifikimit të çështjeve gjyqësore, por edhe të atyre elementëve brenda vendimeve civile dhe penale për gjatë dy viteve 2020-2021. Që mund të jenë element që ndikojnë në lirinë e medias, po dhe në intimidimin apo vetë censurimin e gazetarëve. Gjithashtu, ajo që është që unë të doja të theksoja është edhe hartimi për herë të parë një track rekordi. Një track rekordi të cilin ne kemi mbledhur të gjitha ato raste të raportuara nga media, pra raste të politikanëve, biznesmenëve, të cilët e kanë publikuar apo e kanë raportuar në media çështje të shpifjes apo fyerjes së gazetarëve, për të parë më pas se si kanë vijuar dhe se si janë ndjekur këtë çështje në gjykata. Dhe është bërë për këtë çështje një gjurmim për ato që janë identifikuar, një gjurmim i saktë që nga hetimi deri në përfundimin e gjykimit apo disa prej tyre janë dhe në gjykim, si dhe në këndvështrimin tjetër disa raste të sulmeve apo kërcënimeve të gazetarëve, për të parë se si kanë vijuar këto, nëse gazetarët i kanë paraqitur në gjykata apo janë mjaftuar thjesht me bërjen publike të këtyre fakteve. E solla këto në vëmendje sepse mendoj që dhe shpresoj që të jetë një bazë e mirë të dhënash që mund t'ju ndihmoj ju, po edhe studimet e tjera për bimësimin apo dhe iniciativa advokuese, për t'i mbajtur në konsiderat për sa kohë që këto janë të dhëna që janë bledhur nga gjykata dhe në bashkëpunim me to për të tre shkallët e gjyqësorit. Nuk dua të ndalem më shumë në gjetjet e studimit dhe jetë shumë shpejt publik dhe ne do t'ja u përcjellim mbase edhe më një herë pas takimit. Por thjesht kisha merakun që të dihej që janë dhe ekzistojnë këto dhëna. Shumë falenderoj dhe ju përkësoj dhe njerë. Shumë falenderit, në fakt besoj gjithë me zi do të apresim studimi, sepse të paktën për ne, për Safe Journalist edhe për raportin, kemi hasur këtë vështirësinë e gjetjes informacioni dhe aksesin në gjykata. Kështu që do qëndrojmë në kontakt bashkë për të shkëmbyer informacionin. Shumë falenderit. Për para se të mbyllim, nuk e di, në një koment tjetër të fundit?
Pa tjetër diskutimi për të gjetur zgjidhjet se si ta regulojmë situatën edhe se si të koordinojmë dhe më shumë, do ta vazhdojmë pa tjetër të reception-i më poshtë. Po... Mund të them që mund të fillojmë me pagesën e kësaj fis për të përfaqësuar të International Federation për unionin në qofë se ata nuk e kanë, të kontribuojmë në mënyrë vullnetare, sepse me sa di është thjesht një munges pagese për atë gjë. Nëse është vetëm kjo, please do it. Pagesi, legitimiteti, reputacioni, vullneti janë disa elemente. Është shumë e rëndësishme që ne të jemi të përfaqësuar. Më vjen shumë përkënjë. Shumë faleminderit të gjithëve që na u bashkuat, faleminderit gjithëve që u bashkuan në Zoom, faleminderit Kristina, Ada, Bona, Kolo, Megi, edhe Getës edhe Gjemajlit nga